Horoskopi ditor, data 10 qershor 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Ju ftojmë të abononi në kanalin tonë në YouTube, në Publi Ai duke për subscribe. Dashi, po merrni shumë informacione kontradiktore dhe është e vështirë të dini se çfarë të mendoni për dikë që ju keni pranë. Nuk doni të jeni viktime trekimeve të përballave që dërgon ai dhe kështu që nuk duhet të dilni as ju gënjeshtar me informacionet që keni. Nëse kjo do të thotë që ju mund ta tradhoni atë, atëherë duhet ta bëni. Dimi, nëse nuk rregulloni dot një problem vetëm duke investuar para, atëherë duhet kuptoni se ka dhe çështje teorike dhe praktike të cilat mund të kombinohen për të patur një sukses në botën tuaj profesionale dhe duhet të rezervoni pak kohë për të menduar. Binjakët, duke vendosur dikën në presion mund të jetë shkak për një pendesë, gjë e cila mund t'ju ndjeki për një kohë të gjatë dhe ju nuk doni ta bëni për të balancuar personalitetet. Gafordhja, një person me qëllime jo të mira apo përpiqet ju konfuzojë dhe ai mund të pretendojë se mund të jetë miku juaj dhe më pas të kërkojë të shpërfillni një prej kolegëve tuaj. Në vend që të krijoni një aleancë, mbani distancë me këtë person i cili ndoshta nuk mund të jetë pjesë e rutinës tuaj. Luani, mos përdorni metoda që të cilat mund të devijojnë për shkak se keni filluar të keni akses në një organizatë dhe ka shanse të cilat disa persona mund t'ju refuzojnë në bazë të konsideratave. Virgjëresha, nuk do të jetë mundur të arrini qëllimin tuaj profesional, përgjegjësitë familjare kërkojnë që të kaloni më shumë kohë në shtëpi dhe është një pilule e hidhur për të kapërcyer, por do ta zgjidhur me stabilitetin që duhet të ketë më shumë nevojë për ju. Peshorja, ndiheni të ndrojtur për disa gjëra që keni bërë në retrospektivën dhe të shkuarën tuaj, por nuk mund ta ktheni kohën pas dhe duhet bëni disa ndryshime që kanë lidhje me karman. Akrepi, në fakt jeni në gjendje të bëni të gjitha gjërat që dëshironi, por ndoshta kur mohohet të jetë pjesa e sistemit që ju kërkoni, ju duhet të ishit pak më të kujdesshëm, më shkuat të merrni një vendim për ndryshimet. Shigjetari, dembelizmi do të jetë një vështirësi me personin e dashur, mosmarrja e përgjegjësive të duhura me mikun ose partnerin ka për të shkaktuar disa telasha. Bricjapi, keni një ngërç në botën profesionale pra në punë, në vend që të ngjeshni agjendën, duhet të bëni një tërheqje strategjike për mos luajtur burimet tuaja të ardhurave. Nëse nuk mund të qëndroni në një vend ku ndiheni të pavlerësuar, largohuni. Ujori, po vjen një mundësi për para që ndroni të gatëshëm për të patur së shpejti ndryshimet që ju meritoni. Nga krau tjetër dikush mund t'ju suportojë për të bërë se nuk duhet pendoheni për ndryshimet që mund të bëni edhe në karrierë. E 12-ta zodiakale e peshqit, merrni masa paraprake që kanë lidhje me sigurinë riparimet në shtëpi. Gjëja e fundit që dëshironi është të bini prej pakujdesive, kështu që qëndroni të kujdesshëm me çdo ndryshim që bëni.